Se erdhen mesin ton, Ramazani plot mëshirë, me iftare me sifir. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falenderimet dhe lavdimet dhe fjalët më të mira, më të zgjedhura janë dhe do të jenë gjithmonë veç për të vetmin Zot Xhelle Shanuhu, që na ka krijuar dhe na ka bën që të jemi krijesa më me vlerë në fytyrën e tokës. Këto falenderime do t'ja bëjmë të madhit Zot Xhelle Shanuhu për nimetet e mirat halalit të cilat nuk do të mund t'i numërojmë kur njëherë. Këto falenderime do t'i bëjmë çdo kohë dhe në çdo moment te i madhi Zot Xhelle Shanuhu që na ka bën ta përjetojmë edhe natën e madhe të Kadrit. Dhe tu i përjetu e kënaqësinë e kësaj nate të madhe të Kadrit, sigurisht do ta kemi kënaqësinë edhe të madhit Zot Xhelle Shanuhu. Dhe mbi të gjitha do ta kemi një garancë për xhenet në ditën e gjykimit, kur ndihmë dhe moment tjetër të mirë nuk do të kesh përveç ndihmës të madhit Allah që na ka përsektuar si besimtarë devotshëm. Pas këtyre falenderimeve të vazhdueshme veç për Zotin Xhelle Shanuhu, salavate dhe selame do të dërgojmë gjithherë dhe gjithmonë për Zotniun ton Muhammedin alayhi salatu vesselam, për familjen e tij shumë të ndershme dhe shumë fisnike, për të gjithë sahabët e Resulullahit në veçanti, për Hazreti Ebu Bekirin, Hazreti Umerin, Hazreti Aliun, Hazreti Osmanin dhe të gjithë sahabët tjerë, rahmeti i Zotit qoftë mbi ta gjithmonë dhe përherë. Këto salavate do t'i bëjmë gjithmonë dhe në vazhdimsi edhe për të gjithë ummetin dhe besimtarët të cilët kanë mbështetje te i madhi Allah dhe kanë respekt dhe dashuri për Resulullahin alayhi salatu vesselam. Besimtar, ku do që ndodheni për herë nata e Kadrit, vëllezër dhe motra besimtar, ku do që jeni, për gëzime dhe urime për natën e Kadrit. Mu'min, ju që keni agjenu Ramazan dhe keni prit këtë natë të madhe, inshallah i madhi Allah Xhelle Shanuhu ju bën nasip që këtë kënaqësi të agjenimit ta keni më të madhe në xhenet. Vëllezër dhe motra, kudo që ndodheni, sonte është nata e kërkimit faljes, sonte është nata e duave, prandaj bëni dua dhe lutni të madhin Allah që t'ja u pranoj duat, ka do që ndodheni. Dhe sigurisht çdo besimtar dhe besimtare, kudo që ndodhet në planetin që quhet tokë, ka qef me e ditë çka është kjo natë, pse ka që rëndësishme në literaturë, në Kur'an, në gojën e dietarëve, në gojën e komentatorëve të Kur'anit, në shkrimet e tyre, në letrat e poetëve, pse jo dhe shumë.
njerëzve të cilët kanë imagjinat. Për këtë nuk mund të flas më tepër kush se i madhi Allah që ka fol. S'ka kush thot më tepër asnjë fjalë. Pastaj thot Resulullahi për njerëzit tjerë nuk mund ta thonë ato se ka thonë i madhi Zot xhalla shanuhu. Nata e Kadrit, nata e mirë, nata e bekume, nata ma me vlerë se një muj tjerë, nata e kadereve të përsakrimit Zotit xhalla shanuhu, nata ku ka fillu zbritja Kur'anit, nata ku është nda e mira për të keqës, ku ka dal drita dhe ka mund terën, ku ka dal dia ka mujt ignorancën, gjehlin, ku ka dal arroganca është mundur për të mirës, ku Zoti xhalla shanuhu Gjibrilit a.s. ja vën edhe një detyrë të madhe, të takohet me Resulullahin dhe t'ja nis shpalljes Kur'anit. Nuk ka natë më të madhe, nuk ka natë më të zgjedhur, nuk ka natë më të respektuar, se një nga emrat kuptimit është edhe respekt, nder, prestigj, përcaktim, ikram që i themi na me i bën diku ikram. Dhe pikërisht Zoti xhalla shanuhu në Kur'anin Kerim vlerën na ka dhënë. Po jo që i kemi mundësi na ta kuptojmë vlerën si na e thot i madhi Zot xhalla shanuhu. S'kemi mundësi, mendja jonë ka një kapacitet të kufizuar, nuk është në gjendje. Është një kompjuter i vogël, po jo me i pa të gjitha, qoftë mijat apo të këqijat. Dhe pikërisht për këtë arsye Zoti xhalla shanuhu një kaptin, një surën Kur'an ja dha emrin e Kadrit, Suretul Kadr. Sikur që ka sure tjera, Jusuf, Ibrahim, Muhammed, Ali Imran, Bekare, Fatiha, shumë. Një kaptin Kur'an me 5 ajete është Suretu Kadr apo Nata e Kadrit. Dhe të gjithmonë imagjinata njerëzore besimtare të fesë islame, po pse ju edhe atyne që kanë besime tjera, ju ka interesue pse ka shpesh e rëndësishme, pse ka lavdërim i kësaj nate, pse ka që i madhë. Dhe Zoti xhalla shanuhu përgjigjet më të sakta, më të përkryme, të cilat nuk kanë alternativë, ja u ka dhënë besimtarëve dhe gjithë njerëzve. Dhe pikrisht për t'ju bë me dije gjithë besimtarëve të fesë islame se mrena këtij muajit Ramazanit është një natë për të cilën çdo besimtar dhe besimtare ka shef me qillu aty. Që qënë në natyrën e njerit është gjithmonë me qillu në vend të caktuar. Atë kisha qillu në atë darsëm, zjafet, të isha konë në atë kampionat, pse jo, apo ku do ka qef njeri me ndodhë diku, me i bon vaki puna. Por nuk ka qef me konë të lodhin, shabatan, të lashen, krime, nuk ka qef, vetë natyra e insonit, në relacionet nërmale është qisoj. Por në senet mira, thot, kish bon vaki të isha aty. Zoti i madhërishëm në Kur'ani Kerim, edhe në kaptinën Duhan, thot, inna enzelnahu fi lejletin mubareke. Këtu natë e Kadrit, këtu një natë e madhe, bereqetshme, natë me vlerë, natë me kimet madhe. Zotit i kofshin falë, përveç kësaj kaptine të Kadrit në mënyrë decisive ta shprop, po ju thot besimtarve, muslimanve, me legjve, gjitha krijesave, inna anzalnahu fi lejletin mubareke. Unë ja kom nis me zbrit Kur'anin në natën e bekume. S'ka natë më të madhe, nuk ka natë më të mirë, nuk ka natë më të zgjedhur. Kush është kjo natë? Inna anzalnahu fi lejletil Kadr.
O moment e mi, po I thot I madhi Allah Gjelle Shanuhu, o ju besimtarët e mi, unë jam nisa me zbrit Kur'ani Kerimin në natën e Kadrit, dhe gjithmonë në momente të rëndësishme zgjohet Kurreshja, wa ma edrake ma lejletul Qadr. Edhe thot I madhi Allah, po I thot Resulullahit, qka të shtyni ti me ditë, qka është nata e Kadrit? Dhe më thonë, ky moment se Zoti Gjelle Shanuhu natë më të madhe nuk ka zgjedhë për me nisë Kur'ani Kerimin me ja dërzue sojt njerëzori insanit. Edhe krijesave tjera, si Kur'ani bën shefata, dhe për krijesat tjera, për gjitha gjonë, për insanit me komuniku, me punu me ta. Dhe kush? Ky moment, nata e Kadrit. Në natën e Kadrit, Gjibrili a.s. I afrohet Resulullahit në meditimet e tia, në punët e tia, në momentet e tia, dhe po I thot, Ikra bismi rabbike alladhi khalaka. Me të dhonë zërë dikush falen I gjumë që nuk e njohë ish bukur ga zeplikish. Po me të dhonë zërë dikush më nëj moment tjetër, po imaginoni tash momentin e Gjibrilit a.s. kur për I afrohet Resulullahit me lezuar. Dhe pejgamberi a.s. sigurisht, po thot unë nuk di me lezuar, s'ka lezuar, nuk ka mësuar. Ikra bismi rabbike alladhi khalaka, lexon emrin Zotit tënd që ka krijuar. Edhe faraoni ka thonë jam Zot, po kur nuk ka thonë që kom kriju gjë. Edhe zullumqarët më të mëdhej, qofshin në botën e atyre që kanë mohue ekzistimin e të madhit Allah, qofshin edhe ata kriminalët më të mëdhej, diktatorët, ata që kanë bërë krime, kanë thonë jemi Perëndi, jemi Zot, tu I fillu pra asaj antike seshme, po kur s'kanë thonë me krijuë. S'kemi krijuar gjë, s'ka marifet, faraoni s'ka bën marifet. Ka bëhen milet që jo konë, apo ata Ramzesët tjere, kush kanë qenë shumë milet e ti. Jo, se kanë marrë këtë sifat, nuk kanë mujtë me pas këtë sifat, sepse Zoti Gjelle Shanuhu në Kur'ani Kerim, këtë primat, këtë fuqi, ja kalon veç vetë vetës. Khaliku kulli shejnë. Këtë sanit I ka kriju. Nuk mundet me thonë dikush, unë e bona këtë ustallëk, unë e bona këtë mjeshtri, këtë zarat, ja. I madhi Allah. Prandaj edhe për atë Zoti po I thot, "Walillahi mulku s-samawati wal ard." Zoti Gjelle Shanuhu e ka sundimin edhe të qiellit edhe të tokës. Dihet tjetër botë nuk kemi që e shohim. Që kjo është qiellit edhe tokës. Nën tokë aty nuk e dim, as mbi qiell se dim. Dhe po I kallzon. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Po këtë sanet I ka ndërzimin e vet nuk ka. Prandaj pikërisht këtu janë këtu. Tash po I thot Resulullahit, "Ne Ikra bismi." Dhe po jam mëson besimtarëve tjerë, po I thot, në natën e Kadrit, gjithaj zullum që e bon në përshekuin nga dishullin arabik, në Qabe, ka munal ky zullum. Gjithaj e padrejsi që është bon familjeve të cilat nuk kanë pas mundësi të kenë një jetë normale, ka munal. Gjitha ta veprimet këqija që nuk mund të shkruaj as penda, e as poeti, as shkrimtari, as filozofi, as dietari, ishin aktuale. Po qka ishte ajo ma keqja? Ma keqja ishte me lyp Allah, me lyp Zot përveç Zotit Gjelle Shanuhu. Në më dhonë Qabi dhe Fisi, që ishte po them me një aristokraci të fuqishme, është na kemi Qabën, na kujdesna, na I nërëqim putat I vem, këti I bëjmë I badet, ta veshim me dukat, këti I bëjmë sërë, me më thash, ta kemi Zot. Derisa Zoti Gjelle Shanuhu pikërisht tu I fillue prej aty në pejgamberëve më të parë, prej Ademit a.s. deri në Resulullahin, kur është vula khatamun nebijin, vula gjithë pejgamberëve, po I thotë qëre tash kërët çka ka kaluar në histori ka mu përmbyll me ne. Me fillimin e zbritjes Kur'anit me ligjet më perfekte, të pazavendësume, me ligjet të cilat nuk kanë nevojë të plotësohen apo të përmirësohen apo të shtohet një nën apo një paragraf. Dhe Zoti Gjelle Shanuhu këtë mirë të njerëzimit nuk ja dha në një moment tjetër, pikërisht filloi në natën e Kadrit. Prandaj Ramazani, atë ditë që fillon, na e dim që kemi me pas një natë madhe. Këtë e dim. Thonë inshallah presim
natën, kur bëhen 2 javë të Ramazanit, që nata madhe se 2 javë shkuën. Po kretë vëmendja, kretë përshëndrimi jonë është të shohim natën e Kadrit. Dhe Zoti Gjelle Shanuhu, Resulullahit alayhi salatu wassalam, wa ma adrake ma lejletul Kadr. Çka s'tini me ditë? Nuk e di. Nuk e di çka është nata e Kadrit. Sikur ne kur e themi dikuj, vallai s'ki ta Kadrit, s'u ne merr vesh. Mirë, po ky komunikimi të madh i Zotit Gjelle Shanuhu bëhet me Resulullahin. Është komunikimi më perfekt i krijuesit me krijesën e çmume. Lejletul Kadri khairun min alfi shahr. Tashtu përgjigjja të madhe të Allah Gjelle Shanuhu, plot fuqi shpirtënore, plot fuqi të zemrës, plot fuqi një kënaqësie të madhe të besimtarit. Sepse me një natë, me i fituar 1000 muaj që bëjnë 83 vjetë e 4 muaj është shumë. Që një njerëzit mundohen me loteria mu bo pasionik me në natës. Por nuk mundohen gara tjera, dhe nëse përdorin dopinge s'mujnë me dalë, duhet punë, duhet angazhim, duhet shumë sakrificë, duhet shumë gjona të cilat ne nuk mund t'i themi. Por i madhi Allah Gjelle Shanuhu besimtarit pikrisht, për shkak se kjo natë e madhe, o natë e vlerës e përcaktimit, po i thot, ma e vlefshme se 1000 muaj. Dhe ka qenë një praktik të arabët, edhe para islamit. Dhe në momentet më të hershme, abid, i kanë thonë që ati njëri që ka boj ibadet shumë. E kanë po, i rujton, nuk i ka bon të lashe kërkuj, nuk i ka bon zullum, ati i kanë thonë abid. Prandaj, kjo tradit të arat ka vizhdu edhe buj sigurisht 1000 muaj, sikur na që i thejmë 100 herë thira, dhe më thonë e ka një simbolik të vetën që përdorët, ku do në mentalitetin apo në traditën e një populli ku jeton. Dhe Zoti Gjelle Shanuhu, Lejletul Kadri khairun min alfi shahr është më e madhe se 1000 muaj. Po pse është më e madhe se 1000 muaj kur 1000 muaj bëjnë shumë, 1000 muaj janë të pakrahasueshëm. I madhi Zot Gjelle Shanuhu tash për m'ia bë me dije po i thotë çuni. Leshi është më e vlefshme se 1000 muaj, por sot kom ju qua dhe dikon tjetër. Tenezzelul melaiketu wa ruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Ka dalë se vjen Gjibrili tash. Gjibrili ka një ushtri, nuk vjen vetën. Ai vjen kudo. O konte Resulullah sa ishte gjallë, bile ka 2 herë Kur'anin ja bonte në Ramazanin e funit ja bonte hezbere, hafizlëk Resulullahit, rrinte gjithmonë me Resulullahin, ishte në çdo moment, ishte në çdo kohë, ka qenë edhe prezent Gjibrili kur ka qenë pejgamberi me Hazreti Hatixhen, plot kronika të tilla kemi. Dhe tash Zoti Gjelle Shanuhu po i thot, on tash kam me çu Gjibrilin, ku kam me çu Gjibrilin? Gjibrili me të gjithë meleqet kanë me i marrë lajmet e tokës. Lajmet e tokës nën kuptojnë që ta që i kemi që 24-5 ditë. Ku ka lajmë më të mirë prej tokës me shku në qilë që besimtari u qilë qifirë. Ku ka lajmë më të mirë prej tokës me shku në qilë ku besimtari ullet niftarë. Këta se në i dini madhe Allah Gjelle Shanuhu, i ndëgjon i sheve prime tona. Ku ka lajmë më të mirë mu qu besimtarin qifir me thonë, oj madhe Allah Gjelle Shanuhu. Këtë të animete që mi ke thonë, unë për hatër thonë, kominal. Dhe më thonë, diku, me i bon do vepra është halal, diku du të me ndalu është halal. Do të të me ndalu e tash ushimin, me ndalu e gjitha ta momente tjetës, Zoti Gjelle Shanuhu i ka thonë besimtarit, ka dalu si që tu, nuk shka në ryshe, tu duhet që shtu. Dhe pikrisht, pasi kjo natë me të gjithë bereqetin e vetë, i madhi Zot Gjelle Shanuhu me legjve për thot, zbritin qilën e dunjos, merr me Gjibrilin, shkon i shini familjet e besimtarëve që janë, pranon ja u lutjet. Por nuk ka sonte besimtari nëse bie fjala gjveshët dhe ka një jetë shumë të pastër, e ka shumë të sinqert, e ka shumë të përmbajtur. Nuk ka dua që Zoti Gjelle Shanuhu nuk ja bën kabul. Përveç duave të cilat janë ndaluar sigurisht, aty s'ka kabul. Por nëse një besimtar thotë o Allah, unë kam fukarallëk, ma bën nasib ta kam një rizq më të mirë. Po Zoti Gjelle Shanuhu do t'ja pranoj. O Zoti plot fuqishëm, unë dua dhe vlat, dua dhe shumë gjona tjera. Po i madhi Allah do t'i përgjigjet. O Allah i plot fuqishëm, po mi fal gabimet. Kjo është lutja më e madhe.
Kjo është lutje, kreu i lutjeve i gjithave, që Zoti Gjellëshanuhu besimtari nuk e kthen prap pikrisht për hir të kësaj nate. Dhe tash Gjibrili a.s. me melek tjerë. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr. Zoti Gjellëshanuhu i përcakton momentet e insanëve, çka kanë me bon në një vitit. Ka do t'ja marrën, ka do të shkojnë, çka do të bëjnë, si do të sillen, çka do të jetë. Dhe ky përcaktim i të madhit Allah Gjellëshanuhu, selamun hiya hatta matla'il fajr. Kret kjo punë që jemi të e prit gjithë me boj iftarin, me pas natën e kadrit, me boj ibadete, do të vazhdoj deri në momentin kur themi na takimit, kur ma ves del drita, sepse këta krijesat çmume të madhit Allah shkojnë te i madhi Zot Gjellëshanuhu, kthehen në mekamet e veta. Besimtari e shet dritën dhe e shet meditimin e natës që ka pas shumë të fuqishëm, tu i thon o Zot i plot fuqishëm, neve këta gjenim që kemi bën e bën kabul. Them duat më të mëdha. Ku ka më kënaqësi kur një burrë i mirë që ka dikon në punë, vjen data e caktuar me thot urdhno merr hakim. Neve na duket që nuk po shohim hak të mirë për Ramazanit, por bindeni secili besimtar kur të bën iftar e shet që jo më i lumtur. E shet që vetë e ka kryer një obligim. Dhe këtu është shpërblimi. Nuk po flas për nimet e tjera, nuk po flas për nimet e tjera. Mos harroni, nëse Ramazani ka qenë me lejë syfir në është mod dëshmitar, edhe në ditën e gjykimit ka me konë dëshmitar, me thonë, o Allah i plotfuqishëm, këtë besimtar mos e më dëshko, mos e dëna, po kjo e kalon ushqimin për mu, kjo ka tha shpirt, kjo konë shumë i përkushtuar, kjo se ka prish as shpirtnisht, dhe imagjinoni kur ta kemi një dëshmitar. Po hasha me pas me thonë, o Allah, kjo kur që ka qenë deri Ramazani, kjo së lodhë për atë punë, hiç. I madhi Allah Gjellëshanuhu, inshallah në i falë kabahatat dhe gabimet. Unë ju uroj sigurisht me kënaqësinë më të madhe pritjen e kësaj nate të madhe të kadrit, të lutë madhin Zot Gjellëshanuhu, o Zot, kur mos na ndaj për rahmetit tanë, kur mos na le pa sevapin e natës kadrit, kur mos na le pa dashninë e Resulullahit, kur mos na le pa rahmetin e njëri tjetrin mes vete, kur mos na ndaj për rahmetit ton të pakufishëm që na ka i herdim edhe mu bon jo si që na ka hije si besimtar. Kur, ja Rabbel Alemin, mos na ndëshko me ndëshkimet e cilat do t'jenë më të leta se të ahiretit, po shumë një përgatitje dhe për ahiret. O Zot i plotfuqishëm, të qofshin falë, na bën nasip që nata e kadrit le të jetë një dëshmi e fuqishme edhe në ditën e gjykimit për ibadetet që i kemi bërë. Esselamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Falet teravia e na shtohet dashuria, muslimanëve ju që shtyra, zbuten zemrë nga mëshira.